Po ca një pytit fundit duaj, që nuk lidhet me këto ngjarjet e mëdha, po që janë ato ngjarjet e përdit shmëri son që nga të rëndisin të gjithve, aksidentet rrugore, 11 vdekur, deri tani, nga nata e viti 3, deri mësot 70 të plagosur, gjdo dit, aksidentet, që po më dothë? Edhe në mes Tiranës, kemi parë skena që duken si skena filma, është ngjarja të ambasada italiane, para pak ditë është ekipi universitar. Numri i jetëve të humbura është shumë i madh, duke patur parasysh sa është popullsia e Shqipërisë. Por nga ana tjetër, për fat është kaq i vogël. Sepse me mënyrën se si kanë ndodhur aksidentet, numri i viktimave mund të ishte shumë i madh. Përmendë ngjarjen para televizionit publik, tek ambasada italiane. Minimalisht kemi dy këmësore që kalojnë në vite bardha një sekond para aksidentit. Pra, që ka, i ka shtuar Zoti. Tani, si mund të parandalosh, një drejtues mjeti që ecën me një BMW, mëse e pat, një makinë luksoze, në një distancë unë habitim si e ka marrë shpejtësinë ajo, nga ETC-ja, në qendra tregtare, pra aty është futur në kthes, dhe nga aty, deri tek kryeministri, tek kryqëzimi i kryeministrisë, nuk janë 100 metra. Si ka shkuar me 150 në orë, brenda në zonë të banuar. Pra është me 150 në orë, le pastaj që nuk e ka vrarë mendjen, a ka semafor, a është në jeshile, a është portokalli, a është në kuqe. Ajo gruaja që ka qenë duke kaluar tek vijat e bardha, ka qenë fragment sekondi që e ka shpëtuar. Nuk po llogarisim makinën që përplas. Ne heqim, po them edhe një herë, ne heqim fajin që kanë institucionet tona për gjendjen e rrugëve. Pra problematika që kanë rrugët, që në kohë të vështirë, pra në kohë me shi, rrugët tona nuk... A bëni gjeni gati, pra, ndërkohë. Nuk e nxjerrin në ujin jashtë, po e mbajnë ujin brenda, dhe e bën që ti të rrëshkasësh. Pra në qoftë se nuk je i kujdesshëm, ti mund të çosh aksident çdo moment. Në kohën që kemi këto ditë, që rrugët janë me akull, po ashtu janë problematike. Por shumica më e madhe aksidenteve ndodhin, të paktën këto që kam ndjekur gjatë viti, shumica pjesa dërmuese këtu aksidenteve ka ndodhur për shkak se drejtuesit e mjeteve nuk din dhe nuk kanë aftësinë të drejtojnë mjetet. Gjobat janë rritur maksimum, leje qarkullimi janë hequr pa fund, masat e ndëshkimit janë rritur pa fund, rrugët janë më të mira se kanë qenë më përpara dhe numri i aksidenteve vazhdon ngjelet i lartë. Atëherë ku çalojmë? Ai një mujorshi që merret patenta, më duket se s'është më i mjaftueshëm shofert pa përgjishëm për çfarë, sepse është dhe quhet aksident, ë, mbaj mend që u tentu një herë të merrej një nismë dhe të quaj vrasje. Pra të quaj vrasje. Në veri kanë një shprehje dhe thonë e kanë mbyt. Pra kur pson aksident thonë e kanë mbyt. Faktikisht këto janë këto lloj aksidentesh, si ajo që pam edhe tek ambasada italiane, ajo është ndaj të thosh aksident, ajo është vrasje me dashje. Ti e di shumë mirë se çfarë ke ndorë, me çfarë shpejtësie je, e di shumë mirë se ku po u thonë, dhe nuk të dhimset, jo më jeta e tjera, por të dhimset as jeta jote. Pra në këto kushte, kur drejtuesit e mjeteve janë kaq të papërgjegjshëm, thash, po heq pjesën kur është faji rrugës, kur është faji i tabelave të qarkullimit, po që tapsosh, domethënë, në brenda në kryeqytet, humbi jetën një fëmijë 10 vjeçtë. Aty duan ndalen prandaj kërkova agjencën nga Kodra, sepse është një vend ngjarje, ishte shohim fakt. Dhe çfarë ishte nga dera, s'kishte trotuar dhe kur ka dhënë tendrin bashkia, që se gjen asgjë, e ka lënë trotuarin, pse ishte trotuari aty ngjitur me murin, asnjë këmbë njeriu nuk vendos. Si mundet të bësh ti rikualifikim urban në qoftë bashkia ato, të bësh ti rrugë me trotuar një pllëm, ku të ecë njëri, po them nëna me fëmijë, po them të moshuarit, po them fëmijët e vegjël, por edhe njerëzit që janë ta bënë kësaj vajzës Nallias ka qenë të mërshme sepse nuk ishte as në rrugë, ishte tek dera e shtëpisë. Po është ngjitur pra dera në rrugë, sepse dera është fikse në rrugë. Nëse ke parë me vëmendje pamjen, asnjë pëllëm të rrotuar, keni një rrugë tjetër kur vjen këtu të kam parasysh tek te bryli i lart. S'ka trotuar, më habitem si nga bryli që del për tek rruga tek pub venue si ka pas ajo. Pra po ta shikoni vetë veshin aty, s'ka trotuar. Atëherë ku do eci këmbësori? Do eci në rrugë. Atëherë do thotë që ky që nga i moment rrezikon jetën e vet dhe është në çdo moment si them, në rrezik ose në kërcënim për të bërë pjesë statistikave të viktimave nga aksidente rrugore. Hoxha,
nga papërgjithshmëria e njerëzve deri tek problemet e rrugëve dhe sinjalistikës, janë të gjitha bashk. E ke ndjekur besoj ngjarjen e ndodhur në Rubik? Po. Vdekjen e 4 personave nga ngjarjet më të tmerrshme. Edhe aty duket një lloj papërgjithshmërie. Mbani mend ra një autobus një herë me ditë është ai lapidari, po meqense ne skaloi Monday, jo Himara, ra në afër fusharrës. Autobuzi me ta gjimazisën nga Kosovë. Po, po, po. Po me qënë se ne ikim nga rrugë e kombit, si kim atje. Nuk e shojma. Mua mbi rrugë ande, sepse i përdorë këto rrugët e vjetra, dhe memoriali zi që është aty, që përkujtojnë ata është zhurgëritës. Çfarë ishte kjo ngjarja e Rrëshenjë? Me qënë se kam lëvizur ditët e fundit në veri të Shqipërisë dhe kam hyrë në territorin e Kosovës, kam vare një gjë. Shtetasit e Kosovës, brenda territorit tyre, janë të kujdesshëm. Sa hyn, sa kaloi traun, e kisha makinën para syve. Sa kaloi traun e Republikës së Shqipërisë, po e ndiqja nga që nga Prizreni deri aty. Ishte sa thoshte tabela, aq ishte drejtuesi i mjetit me targjet Kosovës. Me të kaluar traun e Shqipërisë, fluturoi. Pse ndodh kjo? Sepse ka dal nami që në Shqipëri nuk ka problem. Mund me një rrysh vet, mund ta kalosh, nuk është problem kjo gjë. Nuk ka kontroll. Ndërkohë Kosovë 70 euro për rrit sigurimi. Për mos vënë të rrit sigurimi të 70 euro. Po, e kemi Gjensilën fakt është në Allias, duhet të qëndrojmë edhe pak Tan Hoxha edhe për këtë aksident. Gjenit, përshëndes. Meqense je aty, je në vend ngjarje, mund na ofrosh pamje dhe të shohim bashk gjithë ku ka ndodhur ngjarja, si ka ndodhur? Që edhe ta komentojmë pak me Tan Hoxha në studio. Rrugën në pikërisht në rrugën Njazi Meka këtu në Allias, është edhe pikërisht vendi i ngjarjes ku ditën e djeshme automjeti përplasi me pasoj vdekje mund të kemi një vajzë të mjetur vetëm 10 vjeçe. Konkretisht bëj fjalë për personin tashmë të arrestuar i cili ishte dhe drejtuesi i mjetit Alban Guri, ai u arrestua në gjendje të dehur, por fillimisht pasi ka ndodhur dhe kjo ngjarje e rënd u largua prej këtij duke u arrestuar vetëm pak minuta më pas. Nëse do të shohim, pikërisht kjo është edhe banesa në faku vajza 10 vjeçare me familjarët e saj, me të atin, për shkak se familjen e kishte të divorcuar, me të atin jetonte dhe kishte vetëm pak ditë që kishin ardhur në këtë banesë duke jetuar me qira. Nëse do të shohim, nuk ka një infrastruktur, mund të themi, të mirë fillt përsa i përket kësaj rrugice, edhe pse kalimi i automjeteve është tepër i lartë në këtë zonë, paktën për kaq kohë dhe për kaq minuta sa ne kemi vëzhguar situatën në këtë rrugë, duke qenë se është një rrugë e cila ka kalueshmëri të lartë të automjeteve, është me dy kalime në fakt, dhe nëse do të shohim, trotuari është thuajse njësh pjesa e murit rrethues, paktën të disa banesave, nëse do të shohim në krahun tim të majt, në fakt në komplet pjesa e rrugës është ngjitur me mure të rrethuese të banesave. Po ashtu nuk ka një sinjalistik rrugore, mund të themi, për sa i përket edhe fushpamjes që drejtuesit e mjeteve apo automjete duhet të kem pikërisht në këtë zonë. Nëse do t'i referohemi, Gjen, ke një tabelë. Do t'i referohemi po ashtu edhe. Po, më dëgjon, të lutem, ke një tabelë, po, nëse mund të spostoheni bashkë me operatorin. Spostohuna, tregoni pak çfarë shenje ka tabela, çfarë simboli ka, për çfarë është vënë? Po, për shkak edhe të kushteve në fakt, mua do të më duhet të shkoj deri te tabela për të parë se cilat janë. Po, sa shkosh te tabela, ndërkohë unë komentoj me Tan Hoxhën. Po, Gjeni, mund të shkosh drejt tabelës, ndërkohë që e komentoj me Tan Hoxhën në studio. Është arrestuar në gjendje të dehur shoferi. Hoxha, janë rritur penalitetet, janë rritur gjoba. Duket sikur nuk ndryshon asgjë. Tani, o, ne jemi shumë pasur. Pa dalë pamje, sepse unë kisha parë vendin. Ka ndodhur ngjarje, ta thashë aty është tmerr, aty s'ka trotuar. Tani, te kjo ngjarje, nuk duhet futur brenda vetëm drejtuesi i mjetit që i deu. Pa aty do futur që tek ai që ka, do të futur në burg, duhet arrestuar, që nga ai që ka projektuar atë rrugën, që nga ai që ka miratuar atë projekt, dhe që nga ai që ka zbatuar. Po si mund të lejosh atë rrugë ngjitur me derën aty tjetër? O shpronsoje, merja një metro brenda, aty dhe lëre të rrugë, te pen dy krata, nuk ka trotuar. Atëherë ku do verë njerëzit?
Ku do ven njerëzit? Do hën, fëmija nuk, një makinë, jo aty që kalin shumë makina, për një makinë kalin. Ku di fëmija kure ka orarin që dele makina? Pra, një fëmija ka dalë nga dera shpis, ka hon mjetën e imaginon, tani, ja bon ferë familjes nuk del do të pra kujderës, si ka, i kanë mytë fëmijën. Dhe në rasin konkret, u arrestua drejtuesi mjetit. Jo, mor, jo, duhet çuar kush është ai maskara, që ai kriminal, sepse është kriminal, që ka lejuar të bëhet ajo lloj rruge. Që aty duhet filluar. Që të bëhet mësim një herë mirë, o ta bëjnë atë rrugën siç duhet bër, sepse lekët janë marrë tamam aty. Po si mund të bësh ekipa e pejat veshjen me pllaka guri? Ato lloj rrugësh janë bërë në disa zona të Tiranës. Ato lloj. Rikualifikimi urban, sistemimi. Po janë dhe me dhëna të veshur. Po ç'është ke rrugë të tjera mes Tiranës që shtyllë akoma nuk shet. Shikoj pa tabelën tani, ndërkohë se na ofron grupi. Po tabela shikosh, jo, jo, garnitur interesante. Jo, pak. Po ngushtim rrugë. Shi, ngushtim rrugë. Po ngushtim rrugë. Që është e vlefshme aty për shkakun? Po mirë, ti çfarë mund të ndihmoj? Të lutem, ti ndihmon shoferin, ti po ta shikosh aty, po ta shikosh. Aty ka një devijim, pra rruga ka ardhur në gjerësinë e vet, nuk e kanë shponsuar atë familjen aty, dhe e kanë bër si hink. Dhe mbrapa saj, mbasi mbaron objekti, rruga fillon të zgjerohet prap. Tani, në këto kushte, dhe kanë çfarë është gjetur zgjidhja aty? Cila është zgjidhja? Zgjidhja është hequr trotuari. Po tani këmësori ku do shkojë? Po sikur të jenë thash të moshuar, po sikur të jenë nëna me fëmijë, me karrocën për dorë, ku të shkojë? Që në këtë moment ai ishte rrezikuar. Dhe rreziku thashë një herë, nuk e sjell vetëm drejtuesi i mjetit që ishte dehur në rastin konkret, po e sjell krimineli që ka lejuar që të bëhet, që ka projektuar dhe ka miratuar këtë lloj rruge. Si mund të jetë kjo lloj rruge? Ngushtohe, bëhet një kalimshe vetëm, po bëhet trotuar për këmbësorë. Dhe mos harojmë që ke rrugë po pra, rrugë tjetër aty ke kthes, që po do thotë pra... që do thotë edhe harkun kur të marri makina duhet të shkojë tek dera e shtëpisë aty. Juli, me i shkuar mbas ëndrave të kryebashkiakut, kemi bërë korsit e bicikletave, sa i korsi makine. Zotrina rregulloi e trotuaret se po vdesin njerëz. Në rregull, është e para jo. Na rregullo këtë gjë. Dje ka humbur jetën një fëmijë 10 vjeç te pragu i shtëpisë. Dhe nuk ka dalë në rrugë të madhe, ka dalë te dera e shtëpisë dhe i kanë marrë jetën. Pra, që në këtë moment, duket sot shumë qesharake fakti që është arrestuar thjesht drejtuesi i mjetit që ka shtypur fëmijën. Aty është shumë më e thellë. Edhe nesër do dalë një drejtues tjetër, sepse ajo rrugë e tillë është. Natën, e imagjinoni çfarë ndodh në orët e vona aty? Një moshuar që po shkon banesë me shkop për dorë, ku e merr ato mjetit, ta hodhin në ajër pra. Jo një moshuar, por kushdo që të jetë, cili do që të jetë edhe një njerëz për që dhe ka shumë rrugë tilla për fat keq në Tiranë. E kam Xhenin në lidhje? Mirë, kemi shkputje Xhenit, po kemi normalisht pamjet. Hoxha, unë të falenderoj, faleminderit shumë për gjithë bisedën. E zjeruan pak edhe me këtë çështjen e aksidenteve, po duket se po bëhet shumë shqetësuese. Jo se s'ka qenë, po kur fillon viti, dhe zakonisht janari na sjell problematika të tilla. Besoj do të jemi shumë shpejt, në mos nesër prap, për sepse ka zhvillime. Të situata thash kriminale në vend ka problematikën e vet. Ne kemi lënë ngjarje që i përmendë edhe un pak më parë të pazbuluara, të cilat janë nëse të gjykata lart janë themi që janë 36.000 dosje. E disa janë te kartoteka e policisë, përveç tyre që ndodhin për ditë. Po janë kemi këto të vjetra që janë bërë stiv aty, por sidomos ngjarjet me rëndësi të madhe për opinionin publik, për rendin e sigurisë në vend, ne do t'i ndjekim dhe prandaj thash që do t'jemi sërish prap. Aq më tepër në këtë moment kur besoj që gjithë vëmendja shkon tek fushata elektorale dhe është koha më e artë për krimin organizuar për të mbaruar e sapat e vet.